A ka tendencë në çfarë do mënyrë të lidhet liberalizimi vizave me ndonjë sukses në dialog me Serbinë? Jo, në fakt nuk është shtru në asë, një takim nuk është shtru këtë ndërlidhje. Normalisht që këtë janë temat të ndara dhe si tilë kanë pas interes për të dy këto tema, por çështja e liberalizimit viza më tepër është pasi si çështje se kur tashmë do të ndodhë, nuk është çështja më që përshtypja BE-së BE-ja nuk është punë në Kosovë, dhe si tilë institucionet e BE-së nuk është që vendimin që nuk kanë marrë dhe i sot e kanë marrë me qëllim që tim punë në Kosovës. Jo, ata flasin me tjepër tashmë për kohën se kur. Ne normalisht ju kemi thënë me bindjen të telë që koha tashmë ka ardhur, mos temi që është kaluar, dhe prandaj nuk duhet humbëm kohë, nuk duhet humbë kohë as BE-ja, po duhet gjej forcë, dhe them shtetet hezituese të cilat kanë për këtë proces, ti të kalojnë ato dhe definitivisht trajtohen të barabartë me gjithë popujt tjerë, cilët tashmë këtë them instrument, thuajse themelor, bazik të lirisë së lëvizjes të realizojnë edhe njerëz që jetojnë në Kosovë.